Ekonomia është në proces të dyfishimit, tha një deputet i partisë në pushtet para disa ditësh. Ai ndoshta është vizionar dhe për një mend ka filluar ta vrejë këtë ndryshim, mirë po unë si gazetar prirem ta shoh me dyshim e sidomos me kritik. Për këtë në emisionin Kuadër sot kam të ftuar një ekonomist dhe biznesmen, për më tepër edhe njës të shumë edhe të mjedisit politike, sociale, kulturore në vend. I ftuar i emisionit të sotëm është zoti Fatmir Smaili, mirë se erdhe në Kuadër. Mirë se ju gjeta, faleminderit për ftesën, për gëzimin për emision. Faleminderit. A është për një mend rritja jon ekonomike aq e madhe sa ka filluar të dyfishohet? Kur e fillove citimin, është të dyfishu, me pa përmen migrimi të dyfishu i shkon shumë areale. Ama ekonomia për mu dyfishu i ka disa parametra cilat duhet mi marë parasysh. E dhaj që thot dhaj që e njef ekonomin. Për një vend si Kosova, do më thonë termat e dyfishimit ekonomis, shumë të hershëm janë me folë. Na vim për një periudhë gjatë të shtypje, nështë edhe atë rojën bazë të ekonomisë të pa përfilshme, nështë edhe një kohë e gatë, mrena venit tonë nuk termi ekonomi u konë veç kur kanë dashtë me arsytu shtypjen edhe dhunën që ju ka bo popullit tonë të kaljumën po flasë për sistemet e ish Jugoslavisë dhe deri vonë Serbia, zhvillimet ekonomike i ka pasë në theks të veçantë edhe kur ka dashtë para ndërkombëtarëve me ka dhëzu se jam të bodi qka, po në realitet zhvillimet ekonomike janë konë shtypje, represion mërëna popullatës shqiptare. Edhe koha e luftës ka pas një rënim bazë, i gjithë dhe gjojë, dhe më thonë, praktikisht Kosova në qitë feriud nuk ka pas ekonomi. Nëse për shambo njeri menon që ka pas terma ekonomik, ose ka pas indikator cilët kanë mujtë me ka dhëzu që ishtë në ekonomisë, nuk kemi pas. Kosova konë në shkatrume, dhe më thonë, gjithë dhe gjojë e djegë, në gjithë dhe gjojë e plaskit, në gjithë dhe gjojë e shfrytëzume një anëshëm për një okupatori, një pushtusi. Edhe fillimi mas lufte ose zhvillimet ekonomike mas lufte nuk kanë pas mirë filli konceptin si kur që është mund është me marrë një qytet ose një shtet dhe zhvillum që si ka pas një 100 vjetë luftë. Për shumë nëse e shef Zvicre në krasan edhe aty mund është me full për zhvillim ekonomik ose Gjermanin, ose Francën, ose Anglin, por nuk mund është me full për zhvillim ekonomik me një ven i cili sa po dalë për luftë. Se aja është rrimë këmbi ekonomike. Dhe më thonë, deri, tash, Kosova, gjithdo hapë që e ka qitë u konë me qitë baza për me pas zhvillim ekonomik. Se s'ka pas infrastrukturë, s'ka pas resurse, ose s'ka pas pajisje me cilat mundet me kriju, ose mi shfrytëzu resurset ekonomike që i ka Kosova. Halo nuk ka. Dhe më thonë, është trashegu, që ka u trashegu për jasaj infrastrukture cila e analizave del që u konë nështa e pa përfilshme për me startu një zhvillim ekonomik. Këtu nëse krahasohet për qasoj bazët zero, qasoj pjesën cilën u bo rafsh shkërme hiku dhe në për qështjes luftës, atëhere nëse e njës për qasoj zeroje, do këtë që ka pas zhvillim ekonomik, për shumë rindërtimi, shpive, ndërtimi një infrastrukture që deri sot do pak në egzojmë, kjo është një këmbi ekonomike, nuk ka të bëjmë zhvillim ekonomike. Zhvillim ekonomike ka indikator tjerë. Zhvillim ekonomike ka një statistikë cilën ti bazohësh edhe e krason me vendet e rajonit të pakten e atër mujmë e full për zhvillim ekonomike. Nëse përshamo indeksit me cilat na bazohëm janë konkurente me vendet e rajonit. Jo në kuptimin e vlerës, se aty ka plët indikator, teritori, popullësia, sa është, po në kuptimin e gares. Nëse përshamu një vend me 10 milion banor, ka rritje ekonomike në ashtë 2%, atër Kosova me 2 milion banor, 1 milion e gjysë, 1 milion 700 mi, sa flitet si pas registrime që janë, atër i shdo është me pas 0.8 bilet pakten. Adin, i ka disa indikator cilët e bazojnë. Për zhvillim ekonomik, duhet mu shtri një infrastrukturë shumë e fort tjerë për para. Nuk mund është me planifiku zhvillim ekonomik as familjar, nëse ti e njerë mi kambje. Nuk mund është përshamu me konsideru që u zhvillu ekonomikisht një familje cila s'ka pas shpi, ka maru shpi. Nuk është zhvillim ekonomik. Zhvillim ekonomik është kur që kja familje investan e në
biznes i cili është kapital rrjedhës, edhe është një farë projekti i cili e nxjerr për kësaj strukturës që shtu kon Kosova, nëse do me bo një krasim të vogël për shkak të një ekonomi familjare. Na jemi kon pa shtëpi, kemi marrë shtëpi edhe tash peshesim para popullit që jemi zhvilluar ekonomikisht. Jo. Qëllimisht nuk janë ndryshova strukturën, sintaksën fjalës. Tamam, tamam. Sepse ndoshta edhe nuk ka në një farë kuptimi fort logik. Pa. Po, duket sigur, aja ka mendu për një menë këtë periudën e fundit. Se të mos të periudën prej që qeveriset prej vetë partisë të ti. Dhe më asë në këtë plan nuk mund të merët si referencë. Jo, nuk ka shansë më marë referencë, për shumë statistikat me cila po bazohen, jonë statistika që jonë zerë për 2 viteve të fundit, e që në realitet të jonë konë pandemija. Ka pas një paralizë totale të shërbimeve, të importeve, eksporteve, nuk duhet me harru që Kosova kone mbyllë në kështu hermetikisht një muj, komplet një muj. Edhe të një lojna që në bon rafshin politik, po qelet, po mshelet, po pa pik koncepti, pa pik analize, pa një huri, adhe në veç mi konkuru botës në kuptimin asaj që edhe na jem të bo diqka, edhe na jem pjesë një lufte shumë të sofistikume ku naj pandemisë virusit, edhe në qitë pik, nëse statistikat ose krasimet janë me qitë periudhë, atëherë është rrjedhimisht se ti pej 0 mbyllje ose pej 0 shërbimeve me kalu në 10% shërbime ti është e natyrshme, po statistika duhet të jenë reale. Statistikat nuk duhet mi shërby, që është më thonë propagandës partisë politike. Statistikat, nëse fol për ekonomin të një veni, ajo nuk është partia politike. Është qytetari ti është pej ai që punon edhe gjatë me një rrogë ose ai që ka biznes deri te ai kapitalisti më i madh. Statistikat e një veni ekonomike nuk janë veç 137 asa janë të atin pagus të mdhaj, po janë krejtë qytetarë që kanë edhe marim pjesë me taksat e tyre një nivel veni. Po t'ingëllon sigur deputeti ka bërë më shumë propagandë se sa që... Gjësësi, rritjen ekonomike ose të hyrat për shumë, nëse i kryohen, për shumica raporteve janë me rronjë ose t'iniciume për një arsytimit një propagandë politike, një partije caktume politike, pa dalim, e aqë ma shumë kur është e orientume ose kur i shërben pushtetit. E pushteti me arsytu vetë vetën edhe punën e vetë ose mës punën e vetë, të një pushërbet me qësi dhonavë cilat nuk janë reale. Nëse i futemi ma thellë problematikës, e shetë që shumica subjekteve politike sa që operojnë në skenën politike në Kosovarë, nuk është që jenë mbështetur mbi një analizë të mirëfeltë. Fjala vjen për shembull, askush nuk sot nuk ka të dhëna të sakta për ndryshimet e mëdha demografike. Ti e përmendë tërthorazi ikën e trinjve. Nuk dihet saktësisht sa kemi humb gjatë periudhës fundit fjala vjen. Shumë vërtet, shumë vërtet. Kështu që nuk ka projekte në kuptimin e mirëfillt projekte ekonomike që janë opsion i vërtet për çështjen e zhvillimit, po. Po. Çështja e migrimit jashtë nuk është problem vetëm i Kosovës. Migrimi është ndodhur në nivel botënor. Domethënë e shën një trend interesant lëvizjes njerëzve të kërku një jetë më të mirë ose të kërku kushte më të mira të jetesës. Të e pas parasysh se na nuk ka të bëjmë një migrim i cili është sikur periudha e luftës, domethënë i detyruar, sipas 13 që të kam sy përpara. Këtu nuk i pas çka më bë. Se u konë luftë. Ama sot nëse ti e pjesë është ti migrimi përgjithshëm, i cili është u zhvillu edhe e shë politika që i ndërmarin shtetet për me nalë ose me e plëcu me zavendësu që të migrim, jonë nështë anë top listë programë politike. Partive cilat të shënojnë pushtetin. Jonë top listë. Ose qoftë ajo partive politike cilat kanë orientime ose ideologjit ndryshme, qoftë ajo me nalë migrimin ose me rritë migrimin. Po kryesore është për politika o kryesore. E Kosova në të kalume nuk u konë shumë e përballë me qëta. Edhe nuk ka nëjfar praktike, nuk ka nëjfar kulturë politike në Kosovë, cila do parti politike. S'kanë kulturë politike në Kosovë e cila i shërben qësaj strukture. Kemi pas në fakt në periudën ndërmjet viteve 2014-2015, dalin masive, po. Mirë po, nuk është marë si shkak sakt, për me ndërtu shumë sakt. Programt edhe mi dhanë përgjigje këti fenomeni. Sot e asaj dite, për shembull, qytetarit Kosovës nuk ju ka ofru një studim pej
institucioneve relevante, të cilat e kanë, që shmë thonë, thirrjen, e kanë obligimin mi u përgjigj qytetarëve, pse këta njerëz dulen? Pse ke ajo eufori? Pse ke ajo far propagande e cila na kujtoj një gjendje shumë mjeruse, do më thonë njerëz, pikë në tërën kanë dalë, kanë lonë puna, kanë dalë, vishë pse u kryu një far klime, e cila i shërbej dikuj, edhe e buni një propagande cila pat ndikim mrena venit dhe jashtë, edhe në politikat jashtë edhe të mrenshme. Edhe sot asaj dite nuk u kryu as një analizë, as një raport, për që ka ndodhe që ajo. Dalon shumë nëse një i ri ose një e ri e ka vendos që jetën e vetë me formu ose me ndërtu jashtë Kosove, për shkak qoftë profesionit, kushtet që si ka, për shkak qoftë pa mundësis me hinë punë edhe pa mundësis me gjithë vetën këtu, se dhe këtu janë faktor shumë të rëndësishëm indikatorë, se këtë ven ose që këtë popull i Kosovës, nuk se sot unë puni shumë politikanë cilët deklaratat e tyne jonë kanë herë dhe të pas skrupullë, delë thotë se nuk kanë nevoj me dalë njerës se i kanë kushtet për Marakadin, pa analizë, pa kur gjo, a i kur, si që duket kur s'ka nejtë me kërkon që kërkon me dalë jashtë, adin, se nuk është, nuk është të ikë një fuqi punëtore krahu. Nuk jonë të ikë një rajon mrena Kosovë që nështë ajon qash rural edhe, ose jonë qash, po jonë të ikë njerës cilë jonë të kry shkolla, jonë të kry 15 vjetë shkollë mëre, i cilë e ka krya shkollë me mundin e vetë, për mi shërbi vendit vetë, familjes vetë. E në qëtë rafsh, nuk mund është ti me kry me një qësi fjallije, për shamull, jonë të ikë s'ka nevoj me ikë. Pse, si është këtë problem, pëse hezitojnë një farë mënyre me detajizu programin qeveris, pëse nuk ofrojnë përgjigje për, jo vetëm për këtë fenomen, e kom fjallë, pështu për qështje specifike, për shumë likjen e trurit. Sakt. Unë personalisht, menoj që është pak ma me hile, që kjo qështja, pëse nuk dojnë mu marë me qëtë punë. Ish pushtetet e kaluame ose ish partitë politike në pushtet që në kohën nivelin ekonomik shumë ma shumë e kanë kallëzu një narrativ ose e kanë kriju një bindje të popullit që fort nuk lodhen për atë drejtësin e shpërndarjes ekonomike me cilën ish kohën mirë me përfitu gjithë të cilë i qytetarë, së është pjesë e qëti veni. Shpërndarja pasurisë publike, shpërndarja bugjetit, u kohën shumë e ndikume për i klanëve politike ose të interesit. Edhe nuk ka mujtë me mëri të që këtë qytetari i cili sot po duhet më dalë jashtë. Nuk ka mujtë me mëri asë një politike cila e ka përkra studentin, e cila e ka përkra një diplomum për me vazhdu me trajnime, me certifikata, me sen edhe me nëzoni vend pune meritore. Nepotizmi e ka bëtë vetën. Shpërndarja e pa drejtë, e pasurisë, nivel të nderave edhe nivel bizneset që u bo, edhe rritja e kapitalit enorm njerëzve që në konë për shumë të lidhën me pushtetin, kja ka bëtë vetën, njerëzve të kanë upë shpresën. Po, edhe partia tashë që është në pushtet, erë në pushtet me një narracion shumë të fuqishëm, që këtu nuk u bo kur gjo, tashë nuk e di e kanë pas qartë që ka në të folë, kur kanë thonë këtu 20 vjetë në Kosovë nuk u bo kur gjo. Nëse nuk në konë të vetë dishëm, tashë i shkonë mirë me kërku falje. Po nëse në kontë vetë dishëm, i bjenë që e kanë pas një hitë shumë të fortë. Se kanë kryu, që shumë thonë, edhe një grim shpresë, që çdo qytetar normal i venit, kur rrohen pushtetet, e kryon një farë shpresë që ka mu ndryshu, edhe zaten për që ta ndryshuen pushtetet. Se popullin ndryshoj pushtetin. Popullin e ndëshmitar që e bon me zgjedhje me vota. Mirë po, kur erën pushtet, nëse nuk e kanë ditë, u dashtë me kërku falje, edhe ai deputetin fjallë dhe gjithë të cilët që menon që është të dyfishu ekonomin. Pse u dashtë me kërku falje? Pse ka kriju në narracion se gjithë gjohë që u bo, deri sot, pej mas luftet deri sot. Bile, ka raste kur përshkojnë edhe ma lërgë, që për brejnë, baje gjishumë, prejket edhe lufta. A dine, e kanë here i nëzisin dhe interesat cilat në realitet ku shukon pjesë e luftës e din sakë që së më rri me një pikë me sakrifiku vetën e vetë, familjit e vetë, adhemi dalë të sot venit vetë, s'kanë pas më që shumë, aty nuk ka pas shumë që shumë dhënë poezije strukturë, o konë shumë e thjeshtë. Edhe mas lufte, nëse ti e kryon një narracion nivel popullit, për dit media, për dit, se qëtu kur gjo nuk u bo 20 vjetë. Edhe më rrin me, që shumë dhënë, me masku, ato që ka njerëz dhjon të e pasë, u bo, nëse diçka u bo në Kosovë, u bo 20 vjetë.
jo merit që është më thonë e një partije politike, se e ceka dhe ma herët, e kanë kriju një naracion që shpërndojnë pasurin publike si pas interesat veta personale, edhe kriujnë oligark nivel Kosovës të vogël, edhe kriujnë fukare adin që nështa... Në mos. As 170 euro nuk i ka, nështa një njëri që mëriton me pas një dinit jetë shumë fuqishëm që është kategoria veteranë, përshem na kemë raste 100 veç 6 vitet e funit, nështa për mi 100 diçka njerëz të kjene kategorive kanë bua dhe vetvrasje. Do më thonë, qëtë nivel është degradu situata, pikrisht për qësaj strukture, mos shpërndarje e drejtë e pasurisë publike. Edhe, kur ti tash e krijon një narracion që 20 vjet është konë çdo gjë keq. A përshë? E tash qytetari pret për ti, nëse u konë çdo gjë keq 20 vjet, nëse unë 20 vjet ju mbinë që i ku marrë për i shtetit për shumë 100 euro në mujtë, ndihim ose 200 rrugën. Tash qytetari pret për ti, si që këtë 200 që me konë bile një 600 bre, a di me ndryshu narracionin, nëse ti e ki të qartë ka o ka vjen domi, atëherë politika jote duhet me konë e drejtu me drejt shpërndarjes. Edhe u kriju që kjo naracion se çdo kush që ka bu biznes në Kosovë, është i dyshimt. E që kjo nuk është e vërtit. Se këtu në Kosovë nuk ka ligjë vishë pej vjetëshit. Ka ligjë pej filimit, dhe më thonë, struktura aftun miku të kënina. Edhe nëse që kjo strukturë u konë, dikun her ma e dobt, her ma e fort e ka prodhu që të farës mos suksesi. E në qitë pikë, unë menoj shumë që e ka shtu dëshpërimin, ose atë pesimizmin kolektiv që e ka kaplu shushnin, dëshpërimin, edhe ma shumë e ka rritë që njerës me thonë, valashtash sa hi duhet me dalë jashtë. Kush me dalë jashtë? Nështë ta njerës që i kanë kry 15 vjetë shkollë, 20 vjetë shkollë, ose njerës që i kanë bu bizneset shumë të sukses me familjare, e mbyllë biznesin, i shetë banesat edhe delë. Në Gjermani, punon është ta punëtor krahu. E që kjo është e dhimshmja, se te, nëse nuk e kini politik të kjartë, e cila e prejkë direkt që qytetarin që u konë i dëshprum kuptimin e funksionalizimin, kuptimin e aktivitetit, kuptimin e bomi biznesit, ndërtimit karierës nivel veni, nëse ti se ki politikën e qartë, ti e dëshpërnë edhe mazi. E tash që kjo u kryu si naracion, u bo një farë, une po e sho si një farë armitësie pa nevojshme mrena popullit. Dalon shumë. Për shumë, nëse dikush e përkesh përdor pasurin publike, e manipulon e vjedhë, edhe është vepër, nështë ta pima tullë taf që mundet me bo një njerin venin e vetë, po dalon prapë shumë nëse ti më rrinë me asmu popullin. E njerëzët e dëshprum, edhe kur e ki për para një hasmerit cilën ti e nëzit pa vedije, ka njerë dhe me vedije, si rezultati propagandës që e bën, atëherë ti jetu e ndakë, atë shoqnin në klasa, në kategorie që jetu e kuptu heqë, se ti jetu ja u hupe dhe shprejse njerëzve, për me po diqka ma mirë. Funit pushteti e ka qëtë obligim, nuk e ka obligim e vajtu, as nuk e ka obligim e nakalzu se të hyrat e atë kesës e doganës e të sa janë sot mirë, sot jema keqës, sot ma mirë. E ka obligim, mi shërbi qytetarit, qoft edhe nivelin emocional, bre, mi arrit pak motivin edhe mi arrit pak atë sigurin për me jetu në kitë vend. Për shambull, nëse sigur të emon men generatat ma të hershme, në krejt ato emisionet e rrete Prishtina, që ka u kona jo atëherë, nështë ta 2-3 skeqe humoristike, ju në konë njavët, po ju në konë shumë dashtë në për popullin. Edhe kanë pritë që shumë thonë, me këzim, me e pa një skeqe humoristik, edhe me një farë sarkazme që i ka thonë pushtetit që na prap jem venali, na jem shqiptarët këto titra, e sot nëse nuk ka pej medjavë, e generalitet shumit se në rast të vjonë asit levat pushtetit, atë në tashmo gjithë kush e ka po këto atë thëmija. E pej saj nuk është të e nxalë shpresin e popullit. Këto jonë dy dalime, për shambulli merë. Mushja e kuletës, ose rritja ekonomisë familjare, personale, gjithë cilit, dignitetit, edhe rritja e të hyrave për kokë banori, është një, që është me thonë një e mirë ose një e kjeqe në veti, po edhe trajtimi kulturor që të e bo popullit është një e kjeqe në veti. E që në realitet jënë bashkë. Për shumë nëse një popull të je për ditë ka 1000 euro, po në rafshin kulturor e sakatën, adin, psi që kjeqe dhe dërmon, nuk jam një lezetin as 1000 euro që i merë.
ose e kundërta, në rrafshin kulturor ti e bën njërin me menu që është në Maldive të jetu, ai ka 50 euro në darkë që aty në shtëpi. Është disbalans shumë serioz. E në qitë pikë menoj, këtu nuk është dështim, se kur flasim për qeveri, atëherë duhet mu përfshi edhe kjo, aspekti kulturor, demografik, nuk ka matje serioze. Ti duhet me dalë para qytetarit me thonë për qëta marion të dalë njerës, e jo me dalë para qytetarit e me thonë se s'ka nevoj njerës me dalë. Me qka e ki matë mërti se s'ka njeri nevoj me dalë, ose aje konë të qaj njeri që e len familjen, i len fëmin, ose ka luftu për vend vetë, ka sakrifiku qaq shumë për vend vetë dhe i duhet milion fëmine me dalë për një rogë. Kur e këshqyr ti, që kjo nuk është aja përgjigja e duhur që ishtë dashmi e popullit me këshqyr Allah. A duket si kur kemi qenë detyru mi përmbush disa faza, për shembull kur e kundrojmë në retrospektiv zhvillimin ekonomik ndër tjera në dalë për para dhe qështja e privatizimit masiv, humbjen, si me thane, plot fabrikave ose ndërmarjeve që kanë qenë shtetërore, një sisteme, mandej nuk kanë mbri kur me u funksionalizu, mirë po kanë qenë me gjithatë burimi sjelljes të ardhurave. Kemi përjetu një loj dëmtimi serios në këtë aspekt? Nëse e ki fjallin për tranzicionin, tranzicioni duhet një nështru krejtë, se s'kanë ka e mojnë, si do mos rasti i venit tonë. Do më thonë një ven i shtypun, i pushtum, i sakatosun palcë, një ven i cili ju nështru edhe ju obligu një luft shlirimtare me cilin spati ka e mojnë derin për masat genocidit, me të nato viktime ato në tonë. Do më thonë veç nëse e këqyrë në kuptimin mental, heq ekonomik, Kosova pa qare ka kalu në tranzicion. Se ki një luft, një represion, vite, 70 vite pa nala, 100 vjet, një shekull, një genocid i cili shkondin shfarosje, që krejt qëto e kanë pa këj popull. Edhe në qëtë rafsh, vish në rafsh në sferën mentale që ta njerëz e ka një tranzicion. Post luft, post traum, post plët seneve. Këto e kuptonë mas mirë i kurrin me dikoni cili e ka pagu shtrajt, këto që apë e thomën e. Edhe ti e shë se vish në kuptimin mental u dosht me trajtu tranzicionin, pushteti. Limon kuptimin ekonomik. Po, qështja e rjedhjes natyrshme tranzicionit, pa që si turbulencav që i ka pas Kosova, që si goditje që kanë ditë mja bukta e mas herë. Edhe mos orientimi i pares publike, se këtu baza me cilin krejt në realitet mburën këta cilët meren me këtë qeshtje është bugjeti i Kosovës. Bugjeti i Kosovës kryesisht është i bazum në taksa, në tatime, në doganë, në atakeja. Edhe nëse e këqyrë kështu, për shumë për importëve kështu pak, ka levizje. Ose mësë më thonë heqë. Për një vend që kryan ose synan standardet në gritjes ekonomika është shumë pak. E nëse që këj ven është kretin varën për qësaj, atëherë për bjen që këto leqës e kanë kuptu drejt tranzicionin, që ishtë në privatizimi, që ishtë në saj. Privatizimi a u dashtë me ndodhë, gjithës e si u dashtë me ndodhë, po u dashtë me pas shembojnë se praktika kretjera, nuk u dashtë me marë praktika cilat i shkojnë ose i përshtatën një grupimi politikë, ose një nështë një interesi me politike cilat funksionojnë këto, qoftë mrena, qoftë jashtë, se na nuk kemë privatizimi veç për mrenë, ka dhe për jashtë. E në qitë pikë, privatizimi u dashtë më orientu drejt politikave zhvillimore, për shembull çfarë do toke që është privatizu, ose kompanije që u privatizu, nuk u dashtë mu synu mushja e buxhetit, e i cili buxhet nuk ki mundësi ti të një me shpëndat drejt, se zakonisht po shkon taksat edhe që më thonë infrastrukturën shtetërore, paga, meditje, që më thonë edhe një farë luksi, adin, mjetë, automjetë, gjanë e rokë kjo që është ja shpenzimit paras publike. Nuk është vishë pagat e punënësve. Po, në qitë pikë, u dashtë investimi, më konë baza kryesore e privatizimit. Se investimi prodhon të hyra të një. Je duke thanë që shteti nuk do të mingja një farë tipit administratës që veç vjelë taksa? Shumë sakt. Shumë sakt. I grumbullon të i do pare edhe ata që shme thonë, shesin men, që që ato pare në fundit i kanë hargju. Jo, që kjo është fatale adin. Për shambull, nëse mrena një ekonomie familjare, ndodhë që kjo e sakaton. Për shambull, jonë 5-6 antarët familjes cilë të punojnë, edhe i mbledhin do pare aty, edhe është dikush aty në shpejt cili në fundit e ju kalë zënë që e kumbli një lakën, e kumbli 5 kila speca, kështu, edhe mburët me qitonë.
Do më thonë, nuk e këthen si vlerë shtuar të që ata cilë të pejapin njërësën. E nëse një fabrik, ose qka do kuf nërmarje, ish privatizu, të e pas parasysh bazën investive, jo bazën e shqitjes, se shqitja ka përfundu në bugjet shtetit. Bugjeti shtetit ka përfundu në mënyrën matë, qështë më thonë në shtatë, skenarin matë mirë, mund shumë paga me ditjen sene, e pak investime kapitale. Se dhe investimet kapitale që i kanë bo, këta i kanë bo me kredit jashtë me. Që është më thonë dyfish rreziku. Le që su shfrytëzu parja, e cila u mrjedh për taksa, po në realitet u marrë dhe kredi, e që ti të një, po, gjithsesi. Për shembull, paret e trustit e senet, na nuk i kemi pas kur mundësin me pas investimet tonat. Edhe, se di që shkan ka njëherë dhe, nuk skuqen mërë me dalë me thonë se ka që ka pas fitim trustit, se ka që ka pas humbje. Adin, kur këta nuk në realitet nuk e kanë asnjë sandorën e vetë, kriti kanë qitë jashtë. S'kan kriju fonde me cilat mujnë me këthy të qytetari, e në rafshin individual, nëse një biznes, nëse një kompani e blenë që cilën të ushpi fabrika, po bazë ka investimin, atëher aje menagjën investimin, sa të punësohen punëtor, edhe kryon të hyra për dit. E njëta pare që u marë me shqitjen e një, ose privatizimin, e një ndërmarje publike, e njëta pare, ish marë në periudhë 10 vjeqare, po 10 fishma e fuqishme. E njëta ish marë. E njëta ish marë në kuadër tatimit dhe taksav, po 10 fishma e fuqishme. Që kjo shumë e pareve që u marë me rastin e shqitjes një ndërmarje, ka përfundu në bugjet. Po s'ka mujt me prodhu vene pune, sa kish prodhu nëse ishkon baza investive kryesoria, ose shtylla kryesore shqitjes të ndërmarje publike. E nuk ka mujt me prodhu vene pune, se na e dim sa që shi kanë prodhu venet e pune, sa dhe nuk kanë qka filozofujnë, ka që punësimi, ka që ajo. Edhe nuk ka mujt për 10 vjetë prap me kryu të hyra, se është, ka përfundu në shërbime, bre, adhe në shërbimi është një diçka që konsumohet dhe hargjohet, nuk u konë pjesë investive. E në qitë piken, cilën unë po fokusona është, se e kishë mbi këqyr investitori, shteti me pas mekanizm që është me thonë, që ato që ka e në shkru, mu realizu, edhe mos me përfundu i korruptum kitë pikë shteti ose inspektori saj, edhe mu realizu që ajo, krim vendet pune edhe këthim në bugjetin e shtetit mrena 10 vitev, 10 fishin e vlerës që e ki martin start. Saj njeri ka orë me projekt edhe kish orë me projekt. E që kjo praktik nuk u kone pa njufur për Kosovën, se kjo ka ndodhë në nivel vendeve europiane gjithka. Mos ka qenë skenar i imponum, a mujna me dyshu, me shtru si faktën si... Nuk e besoj, në fazën kër përfullim na, sa hi struktura të unimikot, po Kosova nuk ka pas njerës shumë përgaditën cilët kanë prodhu alternativa, që është zakonisht edhe sot për plëtsenës kanë heqë. Adin edhe nëse të ka orë në tavullin, ndoshta një memo, cilat i ka pas, ndoshta pjesa policisë Kosovës për jonë mikut, të ka orë në tavullin, nuk është imponu, po ti s'ki pas asë një alternativ. E qëto nuk mund është me fajsu bashkësinë tërkombëtare që ta ka imponu qëto, se ti s'ki pas alternativ. Ti nuk i pas grup ekspertav, e që me këshur hëdhët nuk i kanë mungu Kosovës, po s'jën kontë përfshim njërës. Do më thonë, kanë kry punt, qësaj rëndësie, jetike për venin militantat. Jo ekspertat. Mirë, letë lojmë me njën, si me thanë, në periudën e kalume, letë dolim të rasti konkret aktual. Dë me thanë, kemi ardhë si kemi ardhë para këti aktit për mesil një subjekt kretëri politik në skenë dhe paka shumë është rujt edhe sot e asoj dite mas i ka ardhë në pushtet një farë perceptimi për gjithë shumë që ndoshta nuk është e korruptume ose të pak të nuk është e korruptume atë sa ishin qeverit e kalume. A e dëmtojnë edhe a ka, si me thanë, dyshime që edhe kjo subjekt politik për shqet drejt ati hendeku të korupcionit të madhë enorm? Kjo, që shumë thonë, dyshimet rëndësore të pushteteve që u konë rasti për dalim për të kalumes, kur për shemëll pushtet edhe pse ju në majtë zgjedhjet, zakonisht ju në kombinu. Shama ki pas për dhe kënë gjithë, le dhe kënë gjithë, aleonë cënë gjithë, qashtu u ku një farë miksi që ju në kombinu, po ka dalu kush e ka
primatin, kush e ka kryeministrin, mirë po mrena qeverive ju në konë krejt, kur kush nuk mundet më thonë që si në konë. Po. E për këtë dallim, kjo periudha e funit ose zgjedhjet e funit e përcaktuan një ndryshim rëndësor të pushtetit, që ia dhan primatin vetëvendosjes me ndërtu pushtetin, tu i marr 51% votave. Edhe në farformë ia dha popullit legitimitetin që mi shku deri në fund se sa që ka u premtuar kësaj reforme. Deri taj në nënbunci në shtamaj më i vogël i administratës, atë në dhaj me mbrit ai. Në çësi situata kur bëhet një çësi ndryshimi rëndësor, hupaj kontinuiteti e asaj që nështa u quajt manipulim, vjedhje edhe korrupsion. Hup në start. Jo pse nuk është të ndodh, po ti nuk e sheh. Se një parti e cila u konë në opozit, edhe ka bo shumë të madhe dukshme që të qeshtje në hajnist kaliumës, tash është vetë në pushtet. Edhe që kja parti, ma tash një farforme e hupat legitimitetin, jo pse ish dash me hup natyrshëm, se ish dash prapë me kallëzu që ato vjedh. Jo veç kur dalin skandalet, me marë për shemull një farë si dy ftyrësie po duket që kjo. Me marë për shemull me dalë para medjave dhe me thonë se filan skandali është të ndodhë për shkak se aty punon një nën punës ose një drejtarë ose çka do koft i ish pushtetit. Qëtuan me nëjë që nuk është u kallëzue drejt. Pse? Se nëse ti ki orën pushtet me qitë narrativ që s'ka me pas mo manipulime, kësë përdorime, ti nuk duesh me nëllë ditën kur përërohësh si kryeministër. Nuk duesh me nëllë. Duesh për dit, tash ki hala ma shumë mekanizma ndorë. Si qeveri. Nëse si opozit, s'ki mujt me higjet kënë, sot ki hala ma shumë mekanizma ndorë, që ti për dit të regon ashtë u vjedh a nuk atë u vjedh. E qëto për njerës që kanë përvojnë qëtë sistem edhe njohuri, nuk munen me pranu. Pse? Se në dita kur shpallët qeveria edhe meren institucionet, ose ndryshon që këtë pushtet, qatë dit nuk ka mundësi teorike më nëllë hajnia. Hajnia është të vazhdu, qoftë për ish strukturave, qoftë për strukturave të reja. Po kush unëllë? Unëllë transparenca, një, edhe unëllë që ai vullneti që me kalëzu se është tu keshë përdorë që kjo. E nëse është kjo, atër për një me është keshë kjo. Se u dashtë me vazhdu njëta struktur, i njëti informimi populatës, i njëta gjendje për cilën a ishtë dashtë me folë dhe me marë informata pej akterve që janë pushtetë, se tash kanë hala ma shumë informata dhe mundësime në kalëzu autu vjedha ju. Jo vishë kur po dalin publike skandalet, e që përmenimin të emë nuk janë shumë të vogla. Janë shumë serioze skandalet. Ne që kanë prek struktur që me guajnë e vete kanë deklaru që janë nështa kontratat sigurisë shtetit, sidomos me produkte esenciale që shke grurje ato, në dy forma që shi kanë menagju këto kontrata ka kalzu që është te jetë lërgë profesionalizmit. Për shumë të kalumen, kemë sa dush skandale tish zyrtarve të korruptum, po nuk kemë për shumë të skandale që autorizohen njerës krejt jashtë institucionë me kry kontrata dhe të ndere që janë të sigurisë lartë, edhe nuk e pa logjikshme që kjo u konë. Tregtar. Po, tregtar, nuk pedin as cila firmë u konë, as kush u konë, as që kjo të shashtrisë, edhe në tash halom azi. E në qitë pikë, kur po dalin që të skandalin media, po njëftohen që janë do ish zyrtar të ish sisteme të kaljume. E pse, para si me dalin media, kur ti i ki krejt që të informata, nuk po vazhdojnë me informu opinionin publik, se për një me është ka vjedhët halo. Pse? Apo tash je pjesë e sistemit, apo tash të e ki minister kolegun të në të partis, edhe tash së pëdën me degradu si udhëhet digasterit, apo të s'ki forcë që atë korruptumin me nëllë, e që asë njona nuk reale, se ti e pushtet 51% i kitë shtetit, kretë ministrit i ka të vetat. Sëd, aktualisht, pushtet i levizve vetë në dosi është, nëse punohet mirë është, që shme thonë, i ka dhonë popullë legitimitet shumë të fuqishë me krypunë, nëse punohet keqë është katastrofë dhe maj keqë si partive tjera, se shë të keqën. Edhe për një sim tranzicioni politikë, për 2 vjetë nuk mund është mi pa krejt ato që ka nështë edhe janë të u kry.
është akuzu ndër tjera që ka reciklu një farë mënyre masën e shërbyzve, qoftë edhe ekspertve, nivel bordëshe, nivel një farë mënyre ka marrë prej ish strukturave të subjekteve tjera. Që kjo e ka dy antë medaljes. E para që ajo, po këthena dhe njerë të generacionit që u kriju që ne jemë të vërtetit e krejt pjesa tjetër është e keqja e këti veni, naracioni i përqarjes mes popullit, e që nuk është reale, edhe pushtetit e kaluar kanë pas njërë sa dush ndershëm, edhe këtu ka njërë sa dush ndershëm, edhe eksperta ka pas edhe ka, nuk, po nuk ta lejon, që shme thonë struktura, ose pluralizmi politik që është në Kosovë, sta lejon ty me përvecu ekspertizën nivel gjithë fushë ti si subjekt politik, ose vlerën ti si subjekt politik, ose strukturën ti si subjekt politik. Është qashtu, pluralizëm është këtë politik. Njerëz janë shpërndam nivel partive politike, qoftë ndershëm, qoftë pa ndershëm, qoftë punëtor, qoftë pa punëtor. Janë qashtu shpërndarë jashtë. Edhe nëse ti ke kriju qitë naracian, ti ke përjashtu vetën pej mundësis bashkëpunimit me një ekspert mirëfill që ka mujtë me konë me një digaster të caktu. Edhe tash, tu i qëndru besnik që saj farë fanatizmi tënë, kështu partijak, ti nuk e ki këshyra ashtë të punu kush mirë, po e ki këshyra me ndru atë sistem edhe me qitë një person tonin i cili kryin punë, që nështë ta nuk është ekspert, nuk është i thirën për atë fush, po është militant. E militantat, janë venat ku mund është mi punësu militantat, ose mi shti militantat punë, ku nuk bojnë dëma, dhe në për bizneset veta, personale, le ti shti, në majon shtetë, se bojnë dome. Në qitë pikë, edhe ata që jënë pranu, Ka shumë të vërtet në ato që e the që i bjen që në riciklu për shkak se ata kanë pranu mi shërby pushtetit. A i cili s'ka pranu mi në nështru politikat pushtetit e kanë hik. A i cili ka pranu e lojnë aty. Mirë pa i motash nuk është amnistu pe kesh përdorimit veç pse është të i shërby këti pushtetit. Unë e menoj që e keqja ma e modhe ose ajo hilja kryesore ose ajo burgji që e ka qeveria sot para popullit është mos menal informatën. Nuk ka drejt menal informatën çka ato bën institucione. Në çan më rrete transparencën rrete, rrete se gjithmonë ose në pushtet është për krah i popullit, për me ardhmë pushtet, për me rrit transparencën. Në vendet ku na kemi ditë çka ato bën, vendet ku na kemi ditë çka ato shitet u bli. Me rrit transparencën çu shpo privatizohet, çu shpo ndërtohen skemat politike, çu shpo bëhet trusti, çu shpo bëhet ajo, çu shpo ndahet buxheti, çu shpo shpërndahet nivel veni. Ska pas qas transparencë, ti ke ardhë me rritë transparencën. E une me nëjë që vish mbyllja informatës në start, që stash është dëgjo në regull, e që nuk mundet më kona jo. Se ti nuk jetu në rru pajisje, për shambull jetu e ndru një pajisje, për shambull një galaksi S20, e heke dhe për bjenin S22, okej, tash e ke rritë performancën, se ama nuk jetu në rru pajisje, jetu në rru pushtet, jetu në rru sistem. Në bazë e cilit është fakturi njëri. Pse unal transparenca? Pse? Që kjo është me nëjë gabimi maj modhi, që me qëllim ose pas qëllim, nuk besoj që është pas qëllim, të ka zu drejten, po... Ose e keqja maj e modhi që ja ka vesh për shtetit sot vetë vetës. Edhe kam i bo dëmë mas shumëti. Një ndër, si me thanë, arsyet që kjo qeveri i burrët shpesh është edhe shtimi i subvencioneve, ndihmave, edhe mirëmbajtje, si me thonë, që dikush do të quante, do të cilësën të si mirëmbajtje të varfris për shtresat e ndryshme, subvencione për, fjalla vjen për energjinë elektrike, subvencione për pajisje, shtëpive, gjëra si ngjashme. A të duket njësoj, a mund të kategorizojmë kësësoj në farë mënyrë? Kja ma shumë t'inglën në ato, nështë edhe ato politikat e majta që bazohet vetë vendosja, se sa ma shumë në atë farë shtrirje nëse në atë analizën, po mirë, për që ka ka nevoj populli. A mendon që është një farë problemi edhe ideologjiki? Pa tjetër. Pa tjetër se ajë roja që aty është. Adin për shumicën e probleme për cilat është tu folë sot Kosovës, është ju këthy shpina vetë vendosja, se në bazë aty vetë vendosja ka pasë po shtetin e ka marrë po në bazë, e ka humbë shtetin bajegi shumë nivel popullor, për shumë nëse e shenë nivel komunave edhe ku janë vetë të odheq, nuk është që kanë shumë bështetje, se u fokusu nivel qëndrore dhe nivel i lokal ka metë poshtë, e tash në qitë pikë,
e shet që i kushton kjo çështje politika sociale. Barazia sociale, si pas asaj, nështë ta krejt majtave në botë, ose të majtës liberale që pretendon që është vetëvendosja, kështu në kuptimin ideologjik, i ka të lashet e veta. I ka të lashet e veta. Se ti nëse nal investimet kapitale në nivel veni, e që realisht sot është kryesoria për Kosovën. Investimet kapitale të nxerrin që aty ku po duajmë na çështjen ekonomike, nëse ti i prek investimet kapitale edhe fokusosh politika sociale, bazë, ti nështë ta si populizëm mund është më shkaktu, po nuk je të rritë. Ekonominë në një veni, për shamu për ditë, nëse ti nuk ki mundësit me mu shbarku në bukë, për ditë me ti dhonë ka 50 euro, nuk të nëzirë për fukur alakut, kur? Gjithë kanë me të dashtë ato 50 euro. Ty të nëzirë për fukur alakut nëse të bënë pjesë e investime e kapitale. Qëfar dush projekti? Cilin dush projekt që u përmene unale, së bu, ose nuk është të bu? Një rrugë, një autostradë mushtru. Shumë alet bënë pjesë ty që ati projekti, si punëtor, si shërbys, se sa me t'i dhonë 100 euro në fund mujtë. Shumë ma mirë ti me konë me një kamion me punu u zalë, edhe i qënë nështë një 2000 kamiona zalë për një rrugë që x rrugën që shtrotë. Ti nuk je më barë e socialës shtetit, po je të ka bo pjesë investime kapitale, të ka nëzirë shumë letë, plus është rruga. E nëse e shpërndanë bugjetin edhe fokusosh politika sociale që e prekin masin e gjerë populore që për bazë e ka atë populizmin. Ate në një farë formë e rujtjen e votës, bëndo më të moja. Unë kam konsideru për një kodë gjatë që s'kemi pas komoditet me diskutu për qështje ideologike, optimin programeve politike. Hashtë koha tash një farë mënyrë të hapim diskutimin edhe në këtë nivel me ardhin e vetëvendosjes në pushteta e në kryu kushtet me kërku llogari prej gjitha partive politike në kuptimin qëfar programesh konkrete po ofrojnë. E vërtet, për shembull pavarësisht situatës në Kosovë që Kosova ka të lashe me çështjen e statutit me Serbinë edhe shumë energji shkon aty. Po bisedojmë, s'po bisedojmë, penisim, s'penisim. Për mësyn, për në mësyn, edhe për më varsisht që saj, nivel rajonal, po edhe ndërkomtar, baza politike, atë që aty rej. Do më thonë e ki një të majtë edhe një djatë për bara. Gjithmonë, sot edhe me shreku i të kalium, jënë përbal edhe në politika, edhe në kultur, edhe në funksionim shtetit, edhe zakonisht këtu përbal e shpesher kanë pru vlera edhe në shoqëri, po edhe kanë prodhu zhvillime. Në Kosovë, profilet politike të partive politike me sa kom një huri edhe i përcjellë i shpesher, nuk është që kanë pas bazë në ato që e kanë thonë. Për shembull, kur ishte kishe partitë politike, kështu ka të regjistru me këtu edhe krah i djatë ose qendër e djatë mrena Kosovë, po nuk dallojnë plot politika me majtën ose liberalin. Në qitë pikë, këtu ka nevojë gjithsesi, sidomos për profile politike ose shkolla politike që atë debatin ose atë përballjen e bojnë nivel të ideologjive të veta, për të mirë të vendit. Jo për të mirë të ideologjisë. E në kuptimin teorik, për shembull, përfaqësimi një të majtë edhe shtrirja e saj në nivel Kosove, në kuptimin teorik të ideologjisë, që është me thonë, është rikëthem në komunizëm e këqyra Allah, se që e okun e majta. Politika sociale, një shtet i madhë që e kontrolon gjithë dhe gjonë, edhe zhvillim ekonomik zero, veç aty ka dënë struktura e shtetënore. Nëse e këqyrën kuptimin ideologjik ose teorik të djathës, këtu në Kosovë nuk është që ka pasë. A dhe në këqyrë djathë, bashkë djathë, mu këthyrën kuptimin politika mundet me dalë balë i komptarë atërë që shukonë, për balë një të majtë të fuqishme komuniste. Masa ne nuk ka pasë, për shemë. Edhe LDK-ja që u këthy qendër e djatë vjen pe kretë struktura vishë komuniste, adhe nëse komunizmi, u bo një LDK cila u dashtë me pas pak a shumë një pamjet balë i të komptarë, si është të dalë për balë i periudë komuniste. Po edhe krahu PDK, Aleantë që duren mas lufte edhe këtu, nuk paten orientim të kjartë. Sot vetëvendosja ka orientim politik pak ma të kjartë, që anon ka e majta liberale,
pavarësisht çështjes së diskutimeve me Serbinë, statusit të telashëm ndërkombëtare që i ka dhe asoj menaxhimit ndërkombëtar që bëhet politika të jashtme në cilat ti dedikon edhe s'ki qasje, pavarësisht kësaj politikat, nivel veni, nëse bazohen qatë ideologi, atërë që shme thonë është gjithësësi, jo, nështë ta emergjin të është me pasë edhe një përbalje ideologike, se është ma e shëndetshme mas pari për të majtën, se një e majtë, pa një djathë për para, nuk mundet më konë shumë e sukseshme, se nuk din edhe jahu që fërta, din s'din asë ka të bo, edhe mundet mjë dukë se për një me është të bo që shtu mirë, adin, të rritje ekonomike. A jemi krejt në fund fare, po në kontekst edhe politik, sepse një në anë e monedës një farë mënyrë ekonomisë është edhe politika. Sugjeron, sigur më sugjeron kjo që e thesë fund me që si vend i vogël që jemi, më kemi nevoj të kemi shumë ndoshta subjekte politike, po të kemi të profilizuara, të pak të dy ose tre krah i mesit anash, të majtë djathtë që ofrojnë alternativa konkrete. Për Ballkanin, pluralizmi politik u konë është ajo e mira ma e modhe që ja ka bo bashkësia ndërkombëtare. Për ndryshe Ballkani me vite, ose sheku, u konë e udhëheqë në për një rrymë politike dhe që në konë dominuese dhe që është me thonë një në shku dhe një shrënjuse dhe vlerav, traditave dhe zakoneve të popullit. Po pluralizmi politik, ose ardhja demokraci, sidomos për nashtjaj mentorimi për bashkësisë ndërkombëtare, u konë shumë e mirë. Pse? Se ka kriju hapsirë që njerës që mërë me politikë, grupët politike, partit politike, me shtri një farë strukture pak ma të moderume, pak ma lergë politikave shtypse ose politikave të interesave të ngushta cilat mund me konë të grupeve të interesit qdo venë, jo veç të na. Ky pluralizm ja ka mundësu njerëzve të këti venit me kriju një kulturë politike, me kriju një mendim të vetin politik, me kriju një farë strukture politike e cila pa tjetër e bjen nivelin politik, aspektin politik në qëtë farë strukture që të kanë me pas përbalje mes ideologjive politike. Jo mes figurave, jo mes të kalumes edhe tashmes, po mes asaj që sot edhe është nivel botënor. Krejt botë këtu dy rryma politike, e djathë, qender e djathë, e majtë, qender e majtë, liberalja, jonë të funksionu dhe jonë të garu cila po bjen zgjidhje më të mirë politike. E keqja e venit tonë është nëse nuk kihet parasysh infrastruktura e venit, nëse nuk kihet parasysh e kalumja edhe e ardhmja ku e ka dëmëshku. Qëtu është e keqja? Nëse për shembull të shtrihet një ideologji e majtë ose e djathë, pa e kuptu sakt që pjesën qysh ka ardhë këj vend deri këtu, të historisë, e cila nuk është shpesh herë e pa dhimshme për popullin tonë. Për shkakun sot, gjeneratës tonë ma pak, se neve s'na ka ra me përjetu komunizmin, po nëse një gjeneratë tjetër që e kanë pagu, ndoshta me shumë njerëz çështjen e komunizmit, shumë e sikletshme është më thonë që na kemë politikë të majtë. Për çfarë po thonë, duhet më konë konteksti i venit shumë i rëndësishëm. Jo në kuptimin teorik, ideologjik, plot politika sociale janë të mira. Pikërisht këtu dështa me ta shtru një pyetje. Duket se është pashja nisur prej arsyetimit se masa nuk e kupton, që kanë në kupton e majta ose që kanë në kupton e djathta. Jo, masa... A nuk është zbërthyn dështa që në mishë dherin këtë mira? Masa, unë me nëjtë kundërten. Masës është ju masku. Që shme thonë, është ju masku që kjo mundësia me e kuptu, se masa e kupton. Nëse masës i thu, nëse masës del ministra, që një shembo të përdo të adhonë shumë konkret, pa më vazhësisht skandalit libra, e s'libra, qau bon, milet, nëse del ministra edhe thotë sëd, qytetarve ju drejtojtë edhe thotë, nëse ju, me pare që ja u kemi qitna, nuk ja u bleni libra të thmive, e përshë, atëhere na do t'ju ndjekim penalisht. Që qëtu, përshamu, ministra s'ka drejt më përzi. Hiq. Pse? Se ajo është të përqunë një mesaj shumë të kesh nivel publik, që është jashtë qasaj konteksti që të thash kam rri këj vend diri këtu. Se që këj popull kam rri diri këtu të koni sigurët veç për i prindit. Për kërkuj tjetër nuk u koni sigurët, veç për i prindit. E tje të kryu një narracion që thash këj shtetë qa që i kujdeshëm është,
sa që fëmin kemi mi pështu edhe për prindve tyne. E që kjo është thirje për një farë që është më thonë mos dëgjimi. Nuk është e sinqirt kjo që ka do me boti. Ose për shembull aki një rast, ministra e drejtësisë deklarant thot për x deputetën se kom e harova emnin, a ma e pash deklaratën, thot kam i këthuj 2500 euro që i ka vjedhë për bugjetit. E harran që para 2 dite u folke për miliona euro vjedhët bugjetit. Nuk folet kështu, nuk kryon kësi narracioneve. Ka e mësynjë ose ka e ka do me dalë me këtu farfjalive. Ose për shembo me propagandu se inspektorat kanë dalë sa do të pi kontrollojnë librarit. Jo mërë inspektorat e kanë detyrë për ditë me kontrollu? Jo veç për libra, edhe për lapë, sa për guma. Ajo është detyrë obligative, ato nuk janë ngarkon, as partia në pushtet, as kërkush. Janë ngarkon kontrata e punës me cilin e ka i me shtetin e vetë. Si të shish aty job description të inspektorit e shaj qarë detyra vko. Mos e boti, që shme thonë një propagandë mediatike se sot pas kanë dalë, inspektorat pi kontrollojnë librarit pas kanë misakatu. Jo mërë se ata kanë detyrë për ditë me dalë, jo veç për liber. Se njëjtë si mund ndryshu çmimi i librës, njëjtë i fletores, bre. Mos krijot si propaganda të cilat të shërbejnë viç ty në pushtet, po nuk e përmirësojnë situatën e popullit. Në qit kontekst, duhet me pas përballje serioze politike. Jo për interesa politike. Jo për interesa fushatave, po duhet me pas përballje politike për interes të vendit. E unë mendoj që tash personalisht mendoj, kështu e kam një bindje edhe tu e pa rrjedhin nivel ndërkombëtar, sidomos në Evropë, jam të e pa që pashmangshëm edhe Kosova ka marrë këtë pikë ku kime pas përballje politike, mes partive politike, jo për një ndërmarrje publike që kanë thonë a kemi mishti kaq punë kaq jo. Për bazat politike për të cilat ka mund ndërtu e ardhme a këti veni. Për bazat politike për të cilat një ri ose një ri e mon nuk e në shënë venin e vetë. Se ka me pas të kjartë ku të shku. Se ky popull për durim është i njohën, popull është shqiptar. Nuk mund është kur më thonë që i ka hub durimi i popullit, po ti ja ki këput shpresin. E ky popull dhe shpresin së pranën mja këput. Oshtë interesant që kjo. Kur jo këput shpresa popullit, u që edhe rëftëj. Më duke në fjallët ma adekuatë me mbyllë këtë bashkëbisedim. Unë falenderoj shumë që e gjithë e pak kohë me kontribu në emisionin kuadrë. Faleminderit shumë, faleminderit për ftesën. Edhe pse ma shumë kemë folë të për politikë si sa për ekonomi, po politika e ka bu ekonomi në kuashtë. Unë nisëm prej një citate e mandej u zgjerum edhe të ideologjitë. Faleminderit shumë, respekt për punën. Po ashtu. Miqtë nderuar, ka që kishëm për këtë emision, mos harroni të na ndiqni çdo të martë në kanalet tona zyrtare të gazetës online, Fol Drejtësi dhe në radio televizionin Iliria, nga ora 20 e mbrëmjes. Faleminderit shumë.